Nderuar shikues, sot mund t'jetë dita e zërave, protagonistëve, ideve pro dhe kundër dhe natyrisht një nga to do t'jetë edhe regjisori Kastriot Çipi, i cili është bashkuar me ne në një prej studiove të A2 CNN në këtë transmetim të drejt për drejt në ditën e prishjes së godinës së teatrit kombëtar. Zoti Çipi, mirëdita dhe mirë se vini. Mirë se u gjeta. Sot jemi para një fakti të kryer në këtë të diel të 17 majit. Si është për ju kjo ditë? Për ta thënë më shkurt, sot diktatura ka hequr maskën. Diktatura nuk është larguar asnjëherë nga ky vend, ne kemi kaluar nga diktatura komuniste në post-diktaturë për shumë vjet, për 25 vjet ndoshta. Dhe kemi filluar të bëjmë hapa prapa, kemi të rrëshqasim sërish në diktaturë duke filluar që nga viti 2008. Nga viti kur Edi Rama udhëheqi vetëm, pra me majorancë absolute në parlament, për mua kemi qenë në diktaturë. Nëse kishte ndonjë që mendonte se ende nuk ishim në diktaturë, në Shqipëri u vendos diktatura sanitare në 15 mars të këtij viti, mjafton t'ju them se me një vendim qeverie të 15 marsit, saktësisht vendimi 243, është shfuqizuar në praktik, jo se mund të ndodhë juridikisht, por në praktik është shfuqizuar neni 47 i Kushtetutës që thotë se liria e tubimit është e garantuar me ligj. E gjitha kjo ndodh në mungesën e gjykatës kushtetuese dhe e theksoj këtë mungesën e gjykatës kushtetuese sepse edhe Kushtetuta e Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë e vitit 1976 kishte nenin 53 që garantonte lirinë e tubimit, madje jo vetëm e garantonte, por thoshte që shteti është i detyruar të përkrah materialisht ata që organizojnë tubime. Por gjithë e dim që kjo e drejt nuk vije në fuqi sepse s'kishte një gjykat që ta kontrollonte zbatimin e Kushtetutës dhe e bënte byroja politike. Sot jemi në të njëjtën situatë, nuk kemi gjykat të lartë, nuk kemi gjykat kushtetuese, për mendimin tim nuk kemi as parlament, as qeveri, prej 2 muajsh qeverisë Edvin Rama përmes Facebookut dhe me një enturazh mjekësh, me njerëz me përparëse të bardhë që janë vënë në rolin e vrasësit pas kryeministrit. Sot është bërë një veprim nga çdo pikpamje që ta shohësh antiligjor dhe antikushtetues, madje hapur në mënyrë flagrante në shpërfillet gjitha ligjeve. Unë dëgjova avokatin e nderuar që foli përpara meje, i kanë thënë dhe avokatë të tjerë ato argumenta dhe besoj që qëndrojnë që të gjithë. Për më tepër, do të shikonin vazhdim që nxitimi ka qenë një epsh i lidhur me datën 17 maj. Nuk do të fillojë ndërtimi i teatrit as në 27 maj, as në 27 dhjetor të këtij viti, sepse Shqipëria nuk ka para të ndërtojë një teatr të ri. Ai teatr duhej shembur sepse ky ishte epshi i Edi Ramës për pushtet. Zoti Çipi, nëse nuk kemi mundësi ta ndërtojmë, pse ky nxitim dhe pse kjo etje për ta bërë në këtë moment ose më saktë në këtë datë? Së pari ideja për ta shembur teatrin e Edi Ramës i ka lindur qysh herët, qysh kur e ka mbyllur për herë të parë teatrin me një urdhër absurd të një preteksti të rrezikut të zjarrit apo të shembjes. Kjo ka ndodhur në korrik të vitit 1998. Pra janë 22 vjet që Edi Rama i ka shpallur luftë teatrit kombëtar dhe kur një ministër kulture i shpall luftë një institucioni të vendit ku ai është ministër, unë nuk mund të gjej asnjë arsye tjetër përveç tradhtisë kombëtare dhe urrëties patologjike për çdo gjë që ka lidhje me kombin, me historinë dhe me identitetin e atij vendi. Unë nuk mund ta komentoj dot ndryshe. Kam qenë gjithmonë i bindur se motivi kryesor që shtyn Ramën në këtë nismë, në këtë luftë, nuk është vjedhja, nuk është korrupsioni, sepse Rama sot mund të vjedh gjithçka dhe me çdo mënyrë, nga Vermoshin Konispol mund të bëj PPP për çfarë ti doj qefi dhe ku ti doj qefi, sepse parlamentin e ka kthyer në zyrë noterie për veten e vet. Duke qenë kështu, Rama do donte që t'ia shmangte vetes të konflikte të tepërt, por Rama është aty për të zhdukur historinë kombëtare të shqiptarëve. Më folët për një sistem tashmë post-diktatorial, pas veprës edhe aktit të sotëm. Megjithatë, Aleanca për mbrojtjen e teatrit e quajtur tashmë Aleanca për mbrojtjen e Shqipërisë, njerëzit të cilët rezistuan në rrethinat aty ku mundën edhe i lanë ditën e sotme, kanë premtuar se në fakt etapa nga sot dhe në vijim do të jetë mosbindje civile. A besoni se ka vlerë edhe si do të jetë vijimësia e kësaj betejë që tashmë ndodhet para një fakti për cilin po luftonte minimalisht prej 2 vitesh? Duhet ndaj 2 gjëra, për të qenë transparent me publikun. Unë nuk jam pjesë atij grupimi që sot e quan veten Aleanca, siç e thatë ju, për shpëtimin për mbrojtjen e Shqipërisë, sepse individualisht zoti Çipi si personaliteti yni me peshë dhe rëndësi për fjalën dhe qëndrimin që keni. Ju falenderoj për konsideratën, po dua të jem transparent me publikun. Aleanca për mbrojtjen e teatrit është ndarë në 2 fraksione qysh prej 5 dhjetorit të vitit kaluar. Por
Përveç kësaj, unë vazhdoj të besoj se ne jemi në diktaturë, jo siç më cituat në post-diktaturë, kemi qenë në post-diktaturë qysh prej vitit 1991. Por jemi në diktaturë duke rëshitur drejt diktaturës nga viti 2008, këtej dhe siç e thash, po e përsëris, jemi zyrtarisht në diktaturë nga 15 marsi i këtij viti. Ajo që unë kam thënë me forcë gjatë 2 viteve dhe mund të gjeni edhe një postim time në Facebook sot ku e kam kujtuar mungesën e gjykatës kushtetuese në takim me zotin Soreka në datën 29 tetor 2018, kam paralajmëruar zotin Soreka se teatri do të shembet në mungesë të gjykatës kushtetuese. Dhe i kam drejtuar pyetjen çfarë do të ndodhë nëse teatri shembet dhe pas shembjes së teatrit gjykata kushtetuese thotë që ligji special është antikushtetues. Dhe zoti Soreka më tha nuk kam një përgjigje për këtë. Zotë Qipi, me sa duke zoti Soreka nuk ishte një përgjigje as ditën e sotme, në reagimin e BE-s ishin të shqetësuar me sa pam në reagimin formal, megjithatë flitet vetëm për shqetësimin për mungesën e dialogut mes palëve për çështjen e teatrit kombëtar dhe jo për legjitimitetin e veprimeve edhe mënyrën se si u procedua sot. Kjo është një hipokrizi e madhe, e pa turpshme, e pa kufishme e zotit Soreka, sepse nuk mund të kërkosh dialog pasi është shembur teatri. Kemi qenë ne që kemi kërkuar dialog prej 2 vjetësh e gjysmë, kur ka nisur kjo protestë duke filluar nga 6 shkurti i vitit 2018, dhe ka qenë qeveria dhe majoranca që e kanë refuzuar dialogun, dhe zoti Soreka nuk ka bërë asnjë përpjekje për ta lehtësuar dialogun, përkundrazi, 2 muaj pasi ka ardhur në Shqipëri, ka bërë atë takim, siç e citova, që ka mbajtur një qendrim totalisht indiferent, ndonse ne i përmendëm edhe faktin që është zgjedhur edhe krye prokurorja e përgjithshme në atë kohë, Arta Marku, në kundërshtim me kushtetutën. I kemi kujtuar zotit Soreka se kur Bashkimi Evropian ka dashur ta ndihmojë Shqipërinë, ka sjell trupa ushtarake në vitin 97 dhe e ka ndihmuar Shqipërinë, ndërsa sot nuk flet për shkeljet kushtetutës. Zoti Soreka nuk mund të kërkojë sot dialog post factum pasi teatri është kthyer në rrënoj. Zoti Soreka sot duhet i tregojë Edi Ramës dhe majorancës tij nëse Komisioni Evropian realisht e do Shqipërinë në vend demokratik dhe me identitet. Sepse në mbrojtje të teatrit kombëtar nuk është vetëm Europa Nostra, por dhe Komisioni Evropian i përfaqësuar nga Maria Gabriel. Dhe nëse Maria Gabriel dhe Luigi Soreka punojnë për të njëjtin institucion, pra për Brukselin, për Komisionin Evropian dhe për Parlamentin Evropian, ata duhet të shprehen hapur për sanksionet që do të ketë qeveria shqiptare pas këtij akti. Nëse kjo nuk ndodh, zoti Soreka është një bashkëpunëtor i hapur në një atentat ndaj kulturës dhe identitetit shqiptar. Dhe përveç ti do duhet ketë hetime për të parë se deri ku shkojnë segmentet e këtij komploti anti-shqiptar në Bruksel. Ndoshta nuk është vetëm zoti Soreka. Zoti Qipi, a mos ndoshta duhen ngritur pyetje se kush janë atentatorët real për trashëgimin kulturore dhe kombëtare të këtij vendi, sepse po flasim për diplomacinë e vendit, për të ardhurit për përfaqësues diplomatik duke nisur nga Bashkimi Evropian edhe jo vetëm. I kemi mbarur shpresat gjithmonë tek reagimet e tyre jo vetëm për çështjen e teatrit kombëtar, edhe për pengjet e pezullimet e politikës e për çdo kompromis që ka pasur vendi, por në realitet, nëse zbresim nga diplomacia ndërkombëtare së brendshmi, si jemi dhe kush janë përgjegjësit vërtet? Unë e fillova me Edi Ramën dhe thash që armiku kryesor i kombit shqiptar sot nuk quhet Vučić, por quhet Edi Rama. Edi Rama është armiku, rreziku më i madh që ka kombi shqiptar sot, jo thjesht demokracia shqiptare. Mjafton të kujtoni qëndrimin e tij në raport me ndryshimin apo mos ndryshimin e kufive të Kosovës. Edi Rama sot është njeriu që ka hequr maskën dhe është vetë shpallur armiku më i madh i shqiptarëve, do të bëj ato që nuk i ka bërë dot Çubriloviçi me shok. Por kjo nuk e përjashton nga pjesa e vet e fajit, aq sa e ka sa që takon për statusin e vet, Luigi Sorekës, madje edhe ambasadores amerikane, që janë këtu dhe vazhdojnë të mbështesin Edi Ramën siç nuk kanë mbështetur asnjë kryeministër shqiptar. Asnjë kryeministër shqiptar deri më sot nuk ka qenë i mbështetur pa kushte, siç është Edi Rama. Dhe duhet të ketë një arsye pse. Pse europianët dhe amerikanët e kanë mbështetur Edi Ramën më fort se sa Ilir Metën, Fatos Nanon, Pandeli Majkun apo Sali Berishën, pa kushte. Ndërkohë që siç e tham dhe mund ta përsërisim, nuk kemi gjykatë kushtetuese, nuk kemi gjykatë lart, kemi një prokurori të përgjithshme dhe spak të kapur. Kemi rikthim të gjithë eksponentëve të diktaturës të pandëshkuar për krimet që kanë bërë. Mos harroni se javën e kaluar janë publikuar dosje që implikojnë zotin Kraja për manipulim të një procesi hetimor vitet 90 për një djalë të ri nga Shkodra, që e ka dërguar me akuzën të rënd për fyerjet moralit publik dhe tentativë për arratisje. Dhe këta njerëz pra i kemi sot në pushtet, ndërkohë që ne nuk kemi bërë kurrë divorc me të kaluarën. Bashkimi Evropian ka vënë shumë kushte Shqipërisë, po kurrë nuk i ka kërkuar Shqipërisë të bëjë një distancim të qartë nga e kaluara, të ndahet nga krimet e komunizmit, të bëjë një rezolut për të dënuar krimet e komunizmit, të bëjë rikthimin e pronave, të kërkojë hapjen e dosjeve
të diktaturës, të dosjeve të sigurimit shtetit. Kudo në Europën lindore këto veprime kanë ndodhur, vetëm në Shqipëri nuk kanë ndodhur dhe çuditërisht Bashkimi Evropian kurrë nuk ka ushtruar tryesni për këtë gjë. Siç nuk po ushtron tryesni për gjykatën kushtetuese që mungon. Gradualisht mund të kishte nisur shërimi i plagëve të Shqipërisë, ndoshta edhe Teatri Kombëtar ishte pjesë e kësaj liste. Teatri Kombëtar është derivat i gjithë atyre që kanë ndodhur dhe prandaj kishte të pamundur të shpëtonte në kushtet e pandemisë. Unë madje kam menduar se teatri do të shembet shumë shpejt në ditët e para, pasi u morën gjendje jashtëzakonshme dhe me kalimin e kohës fillova të besoj se teatri kishte shpëtuar. Sepse ditët e para ishte shumë e thjeshtë, gjithë njerëzit ishin në shtëpi, shumica e njerëzve kishin frikë nga virusi dhe në Teatrin Kombëtar nuk gjendej pothuajse askush në netët e para. Pra, ajo që po them unë është se demokracia shqiptare nuk ekziston, jemi zyrtarisht në diktaturë, për këtë është përgjegjës Brukseli, për reformën e drejtësisë që e ka shpartalluar sistemin e drejtësisë, është përgjegjësi Ambasada Amerikane në Tiranë, është përgjegjës Fondacioni Soros, po kjo natyrisht që nuk ja heq pjesën kryesore të fajit Edi Ramës, Partisë Socialiste dhe pse jo edhe opozitës që ka dhe ajo pjesën e vet të fajit që gjërat kanë shkuar deri këtu. Në kushtet ku ne jemi me këto copa përgjegjësie që ju besoj i shpërndani ashtu siç mendoni se janë proporcion të drejtë, çfarë pas 17 majit 2020? Pas 17 majit 2020, Lulzim Basha duhet të tregoj nëse ka bërë një marrëveshje të dytë me Edi Ramën, apo do të ndahet përfundimisht nga kjo lloj opozitarizmi apatik, flegmatik, nordik, skandinav, quajeni si të doni, po totalisht i papërshtatshëm kushtet e Shqipërisë. Zoti Çipi, si mund ta japi zoti Basha këtë provë? Ka një vendim për protesta që është i plot fuqishëm që nga ky moment ka thënë zoti Basha. Ja kam thënë edhe dje përmes Facebookut, e kam thënë edhe në një intervistë në një gazetë në fillim të javës, e kam thënë gjatë gjithë këtyre 2 muajve, opozita duhet të thrasë njerëzit përpara selive të degëve të tyre në të gjitha qytetet e Shqipërisë në orën 5 pasdite dhe t'i mbaj në qendër të qytetit atje ku janë përtej orës 5:30 që është ndalimi i qarkullimit. Duhet të zhduket një orë më parë ora policore, siç quhet në Kosovë, apo shtet rrethimi, siç e kemi quajtur ne këtu, që të fillojë diktatura, të më falni për shprehjen, të tërhiqet, të zbythet. Zoti Çipi, meqense më përmendët Kosovën, e di që ka pasur një solidaritet që vjen nga Kosova dhe ju keni shprehur mirënjohje dhe falënderim për këtë. Janë anulluar mbi 10 shfaqje të teatrove në Kosovë pikërisht pas vendimit të sotëm për shembjen, edhe shembjen faktike. Është një gjest i shkëlqyer i kolegëve tanë nga Kosova, për cilin i falenderoj përullësisht dhe thellësisht nga zemra. Është një gjë që duhet ta kishin bërë kolegët tanë në Shqipëri me kohë, duhet të kishin bojkotuar shfaqjet me kohë, jo vetëm shfaqjet virtuale në këto 2 muaj. Po të gjitha shfaqjet, sidomos ata të Teatrit Kombëtar, ata që kanë ndërtuar karrierët në atë sallë, që kanë përfituar nga emri i brezave të tjerë që kanë ndërtuar traditën teatrore në Shqipëri dhe sot e kanë braktisur, sidomos ata që kanë firmosur për shembjen e ndërtesës Teatrit Kombëtar. Për mua ata do të jenë të turpëruar për jetë. Zoti Çipi, pas kësaj studioje, ju personalisht do të ktheheni në shesh? Unë nuk e di akoma se çfarë do të bëj, sepse siç u thash, unë nuk jam më për asnjë lloj lëvizje që nuk synon direkt diktaturën. Pra, duhet të bëjmë çmos që të bashkojmë gjitha grupimet qytetare, me ose pa opozitën. Opozita nuk do të ishte e pamirëpritur nëse do të ishte radikale në qëndrimet e saj, do të ishte dorë nga kjo lloj etikete, nga kjo lloj butësie apo meshtësie. Por kemi mbritur në pikën që nuk ka më asnjë rrugë tjetër. Thyerja e karantinës nuk besoj se janë butësi. Zoti Çipi, të paktën në paralajmërime se s'kemi para në praktike. Do ta shohim a do ta bëj opozita, nëse do ta bëj, atëherë do të filloj të pastroj fytyrën e saj, që është bërë mjaft pis në këtë kohë. Unë ju falenderoj për minutat që na dedikuat këtë të diel. Edhe unë ju falenderoj për mundësitë që më dhat të shprehem.